Suleimani alayhis salam. Suleimani alayhis salam i drejtua Allahut azza wa jall me këtë lutje dhe i tha: Qala rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alay. O Zot, më ban nga ato që të jem mirënjohës ndaj begative që më ke dhuru. Wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Më ban që të bëj vepra të mira derisa të jesh i kënaqur ti. Pra Sulejmani alayhis salam vërtet boni vepra derisa e kënaqi Allahu azza wa jall, dhe një ditë kur e mahnitën Kuajt dhe e vonoi namazin e ikin ditë siç transmetohet, urnoi Sulejmani alayhis salam që të gjithë Kuajt që të therr. U therën Kuajt në kohën e Sulejmanit. E Allahu Azza wa Jell u kënaq me Sulejmanin, rezultoi i kësaj vepre të falemderimit që një ditë kur udhëtonte Sulejmani dhe bashk vendasit e tij kur i udhëtonin me Kuaj, sot u therën Kuaj dhe me çka të udhëtojnë, Allahu ja nënshtroi erën që të udhëtojnë me erë më të shpejtë, më të rehatshme dhe më shpejt me arrit në cakun, për shkak se Allahu është falemderuas që e falemderoi Sulejmanin kur ai i cili i theri Kuajt vetëm me një çast që e mahnitën dhe e banën që ta vonojnë nga ibadeti.